Përshëndetje nga kuzhina Nirit. Sot kam vendosur me ndonjë juve edhe një recetë të shumë kërkuar prej motrave. Është një recetë që përbëhet nga vetëm dy përbërës që i kemi secila besoj në shtëpi. Është një recetë e cila përdoret për juve që keni probleme me thojtë e këmbëve, e thojtë e duarve, mykun, kryesisht mykun e thojve që paraqitet më shumë tek thojtë e këmbëve. Sidomos tash në stinën e dimrit kur gjithmonë me çoropa, me çizme dimrit, pra matrash normal që veshemi, për mykun e thojve, pra për largimin e mykut të thojve në gishtat, konve që praqit pashtu dhe të gishtat, praqitet mes gishtave edhe të këthojt. Krejt që kanë nevojitën janë, peciv për ndryshe plur për pjekje që e përdorim për embrësira edhe uj, uj të ngrohtë. E morën pra gjysmen e pecives për ndryshe pluhur për pjekje, edhe i qesim ujtë ngrohtë, e risate formuat një post e përzina pra me lungë. Në basi që e përzina këtë lësi poste, pecive me ujnë, e meni i lynje thajt, ku është paraqitë myku thajve edhe brenda gishtave, ku është paraqitë, pra myku gishtave, dy onë, pra që i kemi. E leni vetë 15 minuta të qëndrojnë ashtu, kjo që përgatitim të këtë mos me dy përbers, 10 minuta e leni të qëndrojnë gishta ose të këthajt e konve ose durve, edhe e pastrani mandej mirë gishtat e konve, edhe i terni kont e shepni vetë, pra gjdo natë mundeni me përgadit këtë mos që përgaditëm, e provoni edhe bindeni vetë për efektin si të gjdo recet që e them edhe postoj, bindeni vetë për efektin e mirë. Ju ju përshëndet së përzemërsisht, i falenderoj për gjdo pëlqim të recetat mija, faleminderit për përkrojnë që ma bëni, komentet e bukra, deri në recetin e radhës ka kuzhina njëri që them, biru pofshim.